Emisioni thelpsor i shoqatës tonë Shqiponia të Arta ka të bëjë domethënë me përditshmërinë dhe preokupimin e shqiptarëve që preokupon për çdo ditë. Kemi shumë raste konkrete në këtë vit që kemi marrë pjesë në shuarjen e zjarrave. Ne jemi të përgatitur në çdo aspekt për t'i dhënë ndihmë qytetarit në rrugën komunikacion kur ka ndonjë aksident fatkeqësie e kështu me radhë. Me një fjalë, ne jemi ato ku ka nevojë qytetari i Republikës së Kosovës.